Në një lëvizje krejt të papritur por edhe tepër provokuese, presidenti rus Vladimir Putin dërgon për një vizitë zyrtare në Krime krahun e tij të djathtë, kryeministrin Dimitri Medvedev. Kjo është vizita e parë një zyrtari të lartë rus që prej aneksimit të Krimes nga Ukraina. Medvedev ka ndaluar në qytetin kryesor Simferopol, në krye të një delegacioni ministrash rus. Në faqen e tij në Twitter, shefi ekzekutiv tregon se përfaqësuesit e qeverisë ruse kanë agjendë një seri takimesh të cilat do të përqendrohen tek zhvillimi i rajonit. Agjencitë e lajmeve thonë se Medvedev, i cili ishte në krye të delegacionit bashkë me ministra e zëvendës kryeministrja rus, do të kërkojë një takim ku do të diskutohet për zhvillimin social dhe ekonomik të Krimes. Ndërkohë Ukraina e ka dënuar vizitën e kryeministrit rus Dimitri Medvedev në Krime, duke përshkruar si një shkelje të rëndë të rregullave të sjelljes ndërkombëtare. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme të Ukrainës, Evhen Perebinis, deklaroi sot në Kiev se Ukraina i ka dërguar një notë Federatës Ruse duke shprehur protest kategorike për këtë vizitë. Shkëputja e Krimes në fillim të muajit dhe bashkimi i saj me Rusin ngjallën indinjatën e komunitetit ndërkombëtar dhe çuan në sanksione kundër Moskës. Aneksimi i Krimes nga Rusia nuk është njohur nga ndërkombëtarët. Ky aneksim konsiderohet i paligjshëm nga Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian dhe Asambleja e Përgjithshme e Organizatës së Kombeve të Bashkuara.